Do mëngjes dalë me biciklet. Gjenë një rrugë që s'ka shumë makina dhe në prato u toj. Bëj 5 km. Më mirë është që të rrugë t'i bëjmë më këmë, se është më efektive, por me biciklet bëjmë më shpejt. Imi detyruar të jetojmë Tiranë, pavarësi se një jetesë më e qetë mund të bëhet në një zonë rurale të Shqipërisë. Mendoj se në Tiranë bëhet jeta më e mirë se kudo qoftë në Republikë, sepse ne në këtë moshë tani duam të kemi spitale të afër, të kemi nëse studiojmë, të kemi biblioteka të afër, arkivat, të kemi shoqërinë afër,